Ndjenja e bukur që keni kur gjeni një monedhë në rrugë rastësisht është vërtet e këndshme. Por e imagjinoni dot të gjeni rastësisht një thesar të tërë. Disa njerëz në fakt e kanë provuar këtë ndjesi të manitshme të gjeturit një thesar, disa të tjerë kanë hasur në kocka dinozaurësh. Disa nga këto gjetje janë vërtet të manitshme dhe kanë vlerë miliona para, kurse disa të tjera janë thjesht sende ose kocka me vlerë historike dhe pak të frikshme. Në videon e sotme do të shihni njerëzit me fat që kanë gjetur thesaret më të ralla dhe janë bërë milioner brenda natës. Para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Imagjinoni të gërmoni në oborrin e shtëpisë dhe të arrini në një zbulim të rëndësishëm arkeologjik. Kështu ndodhi me John Lambert, i cili po hapte disa gropa në tokë për të rregulluar gardhin e shtëpisë. Rastësisht ai hasi në një kockë. Normalisht që atë e shtyu kureshtja dhe e mori për ta kontrolluar më mirë. Por momentin nuk ju duk shumë e rëndësishme, kështu që e vendosi me një anë dhe vazhdoi punën. Pas disa vitesh, John filloi të mendonte se ajo kockë mund të kishte një farë vlere dhe e qoi për ta kontrolluar në muzeun Ipswich. Ekspertët konfirmuan se ajo kockë kishte vlerë të rëndësishme historike. Ato madi u abitën pa mas që Johnny e kishte konsideruar si të pavlerë dhe e kishte mbajtur fshehur për vite me radhë. Kocka mund të ishte një kafshe që kishte ekzistuar rreth 250 milion vite më parë, pliosauri, por nuk përfundon këtu. Ekspertët dinin që pliosaurët jetonin vetëm në ujrat përreth Afrikës, Australisë dhe Kinës. Kështu që u habitën që kocka u gjetë në territorin e Britanisë së Madhe. Ato thanë se dikush mund ta kishte quar atje ose mund të ishte marrë me vete nga algat akullnajore. Mundësia më e madhe mund të kishte qenë që një mbledhës sendesh me vlerë mund ta ketë zbuluar më parë dhe thjesht e ka harruar aty ku Johnny e gjeti më pas. Pliosaurët janë krijesa ujore të familjes së zvarranikëve, por tani më janë zhdukur. Fizikisht ato i ngjanin krokodilve me qafë të shkurtër dhe kokë nofull të madhe. Ato ishin krijesa mishngrënëse dhe varionin nga 4 deri në 15 metra gjatësi. Disa kriptozoologë dyshojnë se këta peshq parahistorik mund të jenë akoma duke notuar në ujrat e oqeanëve. Si do të mund ta zbulojmë ne këtë nëse ujrat e oqeaneve janë aq të thella, të errta dhe të pafundme? Mund të jetë mundur që një koloni prej këtyre krijesave të ketë mbijetuar. Gjithsesi, zbulimi i Johnit ishte me të vërtetë mbreslënës. Keni dëgjuar ndonjëherë për prekjen e Midas, që çdo gjë që prek kthehet në ar? Kjo që do të shohim është diçka e ngjashme. Kevin Hillier, një burr australian, jetonte me të shoqen dhe 4 fëmijët e tij në një kamper. Gjatë një udhëtimi për të vizituar Australinë, ndodhen edhe disa gjëra të çuditshme. Kevin dëmtoi shpinën dhe doktori rekomandoi të bënte shëtitje me detektorin e metaleve, pasi lëvizja e krahut në atë pozicion do ta ndihmonte të shërohej dhe të rifitonte lëvizshmërinë e plot. Pikërisht këtë po bënte Kevin në një pyll në Australi në 1980-ën. Detektori i tij i metaleve filloi të jepte një sinjal të fortë. I shtyrë nga kureshtja, Kevin filloi të gërmonte dhe zbuloi një copë ari. Ai mendoi se mund të ishte rreth 1.5 kg, por teksa gërmonte, objekti filloi të bëhej gjithnjë e më i madh. Pas 2 orësh punë, më në fund i gjithë objekti doli në sipërfaqe. Një objekt në formë dore i gjithi prej ari me peshë 27 kg. Familja e shiti copën e ari tek një muze në Las Vegas kundrejt shumës 1 milion dollar. Me ato para, familja bleu një shtëpi, një makinë të re, bën pushime në Holandë dhe shumë gjëra të tjera. Në zonën ku u zbulua objekti, pretendohet të këtë qenë një minjerë ari, prandaj u kërkua pastrimi tokës me buldozer. U gjetën vetëm pak copa 20 gramshe prej floriri, por asgjë më shumë.
Në 1989, një koleksionist bleu një piktur në Pensilvani vetëm për 4 dolar. Ai në fakt e bleu pikturën vetëm sepse i pëlqeu korniza dhe do të ndërronte sa po të shkonte në shtëpi. Kur hoqi pikturën nga korniza prej druri, zbuloi diçka. E ngjitur prapa pikturës ishte një dokument i vjetër. Pas analizimit nga ekspertët të doli që ishte deklarata e pare pavarësisë e shkruar me dorë dhe u vlerësua 1 milion dolar. Në fakt nuk është gjëja më tërheqëse që mund të gjendet, por për kuriozitetin tuaj është një nga gjetjet më me vlerë. Gjamras Thayashat, një peshkatar tajlandez 51 vjeçar, fitonte vetëm 13 dolar në ditë. Në vitin 2009, teksa kishte dalë për shëtitje në breg të detit, ai gjeti një mas të butë si dyll të verdhë. Ai mendoi se mund të ishte ambergris, një substancë që vjen nga trupi balenave dhe përdoret në sasi shumë të vogla në përbërjet e parfumeve për t'i bërë ato të zgjasin më shumë. Masa që gjeti gjamra ishte shumë e madhe, kështu që duhet të kishte edhe shumë vlerë në industrinë e parfumeve. Gjithsesi, ai ruajti masën e dyllit në shtëpi dhe pasi kaloi një vit, mendoi se ishte koha e duhur për të marrë vesh se çfarë ishte saktësisht. Ai kontaktoi me laboratorët e zonës dhe pas një ekzaminimi doli që substanca ishte 80% ambergris me një vlerë rreth 320.000 dollar. Nëse ju pëlqen deti, plazhi Andaman është një thesari i vërtet. Aty mund të gjeni detin blu, pyllin tropikal dhe një jetë të pasur në Nujore. Një nga shërbimet që ofrohet më shumë për turistët është zhytja. Mund të shijohet pamje koraleve dhe peshqve shumë ngjyrës që ndotojnë pa pushim. Bashkë me to edhe rënojat e një makine jeep. Kjo makine gjetur në thellësitë e detit në brigjet Hive Lock duket se është bërë një vend banimi koraleve dhe peshqve. Kur e shenë o fillim, duket sikur i përket periudhës së luftës së dytë botërore, por duket ashtu sepse është zaptuar nga krijesat në New York. Britaniku më i famshëm i shekullit të 20 është me shumë mundësi kryeministri Winston Churchill, i cili pati ndikim në fitoren e luftës së dytë botërore. Kështu që nëse dikush ka gjetur rastësisht kapelen e Churchill, një kuti cigare të tij ose thjesht një shami, patjetër që do ta mbante jo vetëm si kujtim nga një prej njerëzve më me ndikim, por edhe për vlerën që do të merrte pas disa vitesh. Por në fakt ka ndodhur e kundërta. Dikush ka patur një koleksion të tërë me sendet personale të Churchill, por i ka flakur në vitin 2019. Ekspertët kanë verifikuar koleksionin fal 200 letrave të shkruara me dorë të vendosura brenda kapeles bashkë me një kuti cigaresh. Letrat nuk ishin shkruar nga vetë Churchill, por nga kuzhinierja e tij. Ajo i qonte letrat të birit të tij për të informuar mbi aktivitetet ditore të Churchill, orën e zgjimit, gjendjen shëndetësore dhe informata të tjera. Koleksioni u vlerësua me shumën prej 13.000 dollarësh, por besoj se edhe ju mendoni se kjo shumë nuk është asgjë krahasuar me vlerën shpirtërore që ka ky koleksion. Imagjinoni sikur të jeni duke bërë një xhiro të këndshme në plazh dhe rastësisht dalloni një krijesë të vogël të frikshme. Leandra Weiser gjeti krijesën e ngordhur në një plazh në Afrikën e Jugut. Pasi u sigurua që kishte ngordhur, ajo i bëri një fotografi dhe e postoi atë në rrjetet sociale. Të gjithë menduan si ishte një montazh, por është një peshk që ekziston vërtet. Leandra pas e foton e saj e kishin shpërndar më pas mira persona. Këta peshq mund të duken të lezetshëm në pamje të parë, por pas buzëve të mëdha, ato kanë një palë dhëmb shumë prerës. Kjo krijesë rritet në ujërat e zonës së Afrikës. Në momentin që këta peshq ngordhin, rryma i nxjerr në breg dhe drita e diellit u dëmton lëkurën duke e rrudhur si pasojë e dehidratimit. Kjo bën që pas një far kohe edhe buzët e nofullat të mblidhen duke zbuluar dhëmbët që tani duken shumë më të mëdhenj dhe të frikshëm. Pra ky lloj peshku mumifikohet vetvetiu nga jashtë brenda. Ushqimi kryesor i këtyre krijesave janë lipidet që ndryshe quhen kërmi deti, të cilët kapen me forcë në përgur dhe shkëmbin. Duhet të kurseni për shumë vite me radhë për të blerë një makinë sportive të tillë.
ose thjesht mund të shpresoni se dikush mund t'ua ketë lënë në oborrin e shtëpisë suaj. Në vitin 1978, dy djem po eksploronin oborrin e shtëpisë së tyre të re e po hapnin disa gropa për të mbjell pemë. Pa pritur, kuptuan se kishte diçka të groposur aty. Teksa vazhduan të gërmonin, pan se ishte një makine tërë nën dhe. Nuk ishte një makine çfarëdorshme, por një Ferrari Dino 246 GTS. Pas disa investimeve, u zbulua se makina e groposur ishte raportuar e vjedhur disa vite më parë. Pronarët e makinës nuk mund të gjendëshin, kështu që kompania sigurimeve e shqiti tek ata që ofronin më shumë. Por ky nuk është fundi i historisë. Një hetim në vitin 2012 zbuloi se pronarët e fshehen makinën në një pishinë të zbrazur për t'i marrë paratë kompanisë së sigurimit. Ata u zhdukën sapo morën paratë, kurse makina qëndroi atje për 4 vite derisa djemtë e gjetën në kopshtin e shtëpisë.